بسم الله الرحمن الرحيم تندروا الجماعتين الله سبحانه وتعالى كفوضي سورة الفرقان فت وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Që do të thot, robërit e të gjithë më shirëshmit, robërit e Allahut të madhëruar, janë ata të cilat ecin me përulje, ecin me modesti dhe me qëtësi. Kër u drejtohën atyre të paditurit, kur u drejtohen atyre të pak dhendurit me fjal të këshia, ata u akthejn me fjal të buta dhe fjal të mira. Ata janë që e kalojnë natën para zotit të tyre me fytyr në tokë, me balë në seshde dhe në këmbë duke u falurë. Këto janë disa cilësi dhe virtyte të robërve të gjithë më shirëshmit, si kur i ka quajtur Allahu Azza wa Gjell, ibedur Rahman. Janë cilësit e besimtarve më të dashur tëk Allahu Gjell le Gjellelu. dëshiron të arri këtë grad, le të bëhet si kur ata, le të ibej veprat e tyre. Sot do të flasim për namazin e natës, që është cilësi e tret, apo vepër e tret, e robërve të gjithë më shirëshmi që janë përmendur në këto ajete. Namazin e natës është namaz fakultativ, namaz na file, jo i obliguar. Mirë po kushe bënë këtë namaz, këtë vepër të madhe, i rritet shumë shpejt vlera tëk Allahu i madhruar. Kush falë namaz natë, hynë në grupin e robërve të gjithë më shirëshmit. Disa njerës gabohën kur mendojnë se namazi i natës është vetëm për pejgamberët dhe për burat e mdhejnë që kanë kaluar gjatë historisë. Jo, namazi i natës mund të bëj, mund të bëhet nga gjdo besimtar. Namazin e natës mund të fal gjdo besimtar. Gjdo kush mund të përfitoj nga kjo bereqet dhe nga kjo mirësi e Allahot. Të gjithë kemi nevoj për faljen dhe mëshirën Allahot. Të gjithë kemi nevoj që halët dhe dertë tona të largohën nga ne. Të gjithë kemi dëshira për vete, për familjen dhe të tjerët. Të gjitha këto mund të jarim dhe mundësia na ofrohet për shdo natë. Mundësia për të jarritur ato që i përmenda na ofrohet për shdo natë. Shënoni ma maliku në librin e tij El Muwatta nga Abu Huraira radhiyallahu anhu i cili thot ka thën i dërguar i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam zbret zoti yn Allahu jalla jalal çdo nat në qiellin e dynjas Allahu azza wa jel, zbret për çdo nat në qiellin e dynjas kur të mbetet një e treta e natës, pra në pjesën e treta e natës, dhe thot, a ka kush më lutet që unë t'i përgjigjem ati? A ka kush që kërkon nga unë që unë t'i jap ati? A ka kush që, që më kërkon falje mua që unë t'a fal atë? Subhanallah, për shdo natë e kemi këtë mundësi dhe shumica e jon nuk e shfrytëzon. Edhe pse halla, dërtha, probleme kemi shumë dhe ankohemi dhe ja shpalosim krijesave që nuk mundën me të ndihmua, sepse dhe ata kanë halë dhe dertë, e nuk ja shpalosim edhe nuk kërkojmë zhivje nga aji që zhivjet i ka shumë të lehta. Namazi natës është adhurim që e lidh zemrën me krijuesin. E zbardh dhe pastron atë nga të dhënit e tepërt pas dynjas dhe epsheve të saj. E shton imanin, e shton dashurin dhe afërsin me Allahun e madhruar. Ata që falen natën, u shëndrit fytyra dhe janë më të sinqertët ata i përulen Allahot e madhrojnë ata, i kërkojnë falja ati dh, kur askush nuk isheh e as i dëgjohën. Pra Allahu Azza o Gjell, wa ka dhënë këto mirësi, sepse ata i përulen vetëm Allahu Gjell e Gjellalu, edhe në qfarë kohë, në kohën ku ko të gjithë janë larkë. Askush nuk isheh, askush nuk i dëgjohën, dhe askush nuk e di që ata bëjnë namaz. Të gjithë flejnë, të gjithë pushojnë në shtretrit e tyre të rëhachem, ndërsa ata ngritën, marrin abdes dhe, fale, dhe i falen Allahu Gjelle Gjelalu. Dë gjojnë i që farëthot Allahu Subhanahu Wa Ta'ala për këta njerës. Askush nuk e di se qëfar është ruajtur për ta, nga kënarsit e, e syrit dhe të shpirtit, si shpërblim për atë që punuan. Askush nuk e di dhe kjo të regon se shpërblimi është vetëm Allahu e di. Askush nuk e di dhe nuk mund të aparamendoj se qfar shpërblime u ka përgaditur atyre Allahu gjëlle gjelalu. Namazi i natës të krasullullahi sallallahu aleyhi wasallam ka qenë programi për ditëshën kur nuk ka mund të falet shkaku i sëmundjes e kompenzon të atë gjatë ditës. Pegamberi a.s. për, për gjdo natë është ngritur dhe ka fal në maznatë. Kur nuk ka mundur shkaku i sëmundjes, atë e ka kompenzu gjatë ditës. Dhe u falte aqë gjatë sa që kamët ju frynin. Kur u një herë, pse falesh atë shumë ja Rasul Allah, kur Allahu i ka falur të gjitha gabimet, a i thotë, e si mos të jem rob falenderuas në Allahut. Pra Allahu Aze o Gjelmi ka fal gabimet, mëkatet, të kaluarat dhe të arshmet, a nuk meriton Allahut falenderuat për këtë mirësi? Gjithashtu, edhe shokët e ti, sahabët e pejgamberit, a.s kanë falur shumë namaznate, në Ramazan dhe jashtë Ramazanit. Thonë disa prej tyre, se e që dilnim natën në rrugët e Medines, dëgjonin nga shtëpit e sahabve, zë si kur zëri i bletve. Kur afrohësh të koshat e bletve, e dëgjon një zë të vazhdushën. Dikush duke u falë, dikush duke bëhë dikush duke ledzuar Koran, e dikush duke e lutë Allahun azze o Allahu për ata bura, thot, kënu kalilem min e lejli ma jahgjeun, wa bil eshari hum jestafirun. Ata nuk flinin natën vetëm se pak, nuk flinin natën vetëm se pak, sepse faleshin dhe luteshin, dhe nga fundi natës, ata kërkonin falje për mëkatet e tyre. Konsiderot namaz nate edhe nëse i falin vetëm dy reqat. Me dy surët matë të shkurtat Kur'anit. Pra, mos ta imaginojmë namazin e natës me orë të tëra. Nëse mundemi me e bë atë, kemi mundësit, është edhe më mirë po përfiton nga kjo mirësi duke i fal edhe dy recate. Dy recate me dy surat më të shkurta shënohesh inshallah tek Allahu Azza wa Jall për i robërve të gjithë mëshirshmit. Dietarët Allah im shiroft, i kanë përmend shkacet pse së të falemi. Pse shumicës besimtarve ju ikë kjo vepër e mirë pa u bëhë. Dhe gjithashtu i përmendin edhe udhëzimet që duhet të i bëjnë. Po i përmendin tre prej tyre. E para, largimi i mëkateve gjatë ditës. Pra janë do punë, janë do vepra, që në ndalojnë, nuk mund të bëjmë namaznate edhe pse dojmë, edhe pse kemi dëshirë. Mirë por, kur vjen koha, nuk mund është ta realizosh. Pse? Janë disa vepra që njeri u i banë, që së me e ba namazin e natës. E para, largimi i mëkateve gjatë ditës. Kush është i kujdeshëm gjatë ditës, Allahu ja letëson adhurimin gjatë natës kush bëhet i kujdesshëm gjatë ditës, Allahu ja letëson ati adhurimin gjatë natës. Sufjan e thëuri, rahimehullah, thot, nuk kam mundur të falem pes muaj namaz maznate. Nuk kam mundur, nuk kam mundur të falem pes muaj namaz maznate. Shkaku i një mëkati që e kam bërë. Shëshru e ti i thanë, Cili është ai mëkat? Tha e pash një njeri në xhami duke çar. Dhe thash në vete, nuk i ka thon aty, as shokëve të tij. Thash në vete, ky çan që ta shohin të tjerët. Dhe mendoj se ky është mëkati që më bëri e, mos të falem natën. E dyta, ta kundërshtojmë epshin tonë ta kundështojmë epshin dhe të mundohemi me program që të ngrihemi dhe të falim namazin. Njëri u ka dëshirë të flenjë rahat, mos të lodhet, mos të aprish rahatin, mirë po për të arritur duhet të, duhet të lodhet. Për të shkuar në gjennet, duhet bërë pun, ka nevoj për lodhje. Si kur sportistët për të mos lodhen, asgjë nuk mund të arrin. Pyet një kampionat se sa janë munduar për të arritur një medalje. Namazinatës e ka një veçori në fillim duket vështir, po pas një kohë të bëhet kënaqësi. E treta të, të ushqehet me halal. Të kujdeset njeriu se me çka ushqehet të ngrënit haram e ndalon njeriu nga shumë gjëra të mira. Është transmetuar nga sahabët ridwanullahi alaihim që kanë thënë kush ushqehet me halal do të do të i bindet Allahut dashti apo nuk dashti. Elusim Allahu na të na falë dhe të na mëshiroj. Elusim Allahu na të na mundsoj të falemi ditën dhe natën. Elusim Allahut të na bëj prej robërve të gjithë mëshirshëm të qulumat esmaun wastaghfirullah li wal.